Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Elus Allahun e madhëruar të jeni sa më mirë vëllezër të nderuar. Është transmetuar nga profeti alayhis salam ndonjë lutje e veçantë në momentin kur ai e çelte agjërimin? Po. Transmetohet në Sunnën e Bidautit që profeti alayhis salam kur e çelte agjërimin e lusta Allahun e madhëruar me lutjen dhehebe dhamu u obteletil uruk u thebetel ajru insha Allah. Hadithi është hasen. Shkoj etja, u largua etja, damarët u lagën dhe insha Allah tek Allahu kam betur shpërblimi math për agjërimin. Besimtari me këtë lutje e përkujton vetën e ti për mirësit Allahut të madhëruar ndaj ti, se e qeli agjërimin me mirësit e ti, dhe gjithashtu e përkujton Allahun e madhëruar, se mbas lodhjes, mbas durimit, qëndron dhe mbet shpërblimi i Allahut të madhëruar, shpërblimi madhështor për agjëruesit. Kjo është jeta e kësaj bote, kjo është dynjaja, kërkohet prej nesh pak durim, në kryerjen e punëve të mira, pak durim në largimin nga gjunahet. Prandaj besimtari duhet të jetë i durueshëm në kryerjen e punëve të mira, se shpërblimi i Allahut është shumë fish. Në të kundërt, gjithashtu, kënaqësia e gjunahet është e pakët, dhe pastaj mbet dënimi dhe zemërimi i Allahut të madhëruar. Prandaj vëllai i dashur, dije se Allahu i madhëruar do të shpërblej për punët e mira, do të shpërblej për agjërimin tënd, dhe dije se në ditën e gjykimit Allahu Azza wa Jall do të kënaqë ty kur tregoj shpërblimin e madh që ka përgatitur për agjëruesit. Allahu na bëf prej tyre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.